Në Spanjë, kjo grua është e famshme edhe pse jeton e fshehur. Quhet Marta, protagonistja e dokumentarit Valigja e Martës, i shfaqur në ditën e dytë të festivalit të filmit për të drejtat e njerëzit. Regjizori Günther Schweiger ka marrë filmin e saj në shtëpitë ku Marta fshihet nga i shoqi. Ai e ka sulmuar për vdekje, ka kryer dënimin dhe me të dalë nga burgu, gruaja është sërish në rrezik. Regjisori Schweiger e nis këtu historinë për të kaluar në një analizë antropologjike të rënjëve të dhunës me bazë gjinore në Spanjë dhe Austri, vende me shifra të larta të vrasjes së grave nga dhuna në familje. I heard about Marta and I met her. Kur takova Martën, e cila jeton në jug të Spanjës, e pash me rëndësi të hyj kërkimit të të dhënave për dhunën ndaj grave edhe në Austri. Unë jam austriak, por jetoj në Spanjë. Me historinë e Martës, po kuptoja që dhuna nuk ekziston vetëm në shtresat e ulta të shoqërisë. Spanja dhe Austria kanë ligje shumë të mira për dënimin e dhunës në familje. Spanja nuk ka dhe aq para për t'i bërë efektive institucionet që ndihmojnë në këtë drejtim. Ndërsa në Austri, edhe pse këto mundësi janë, prap treguesit janë të lartë dhe dhuna ndaj gruas është një fenomen tabu. Tabu them në sensin që në Europën perëndimore mendohet se dhuna me bazë gjinore ndodh më tepër në shtresat e ulta të shoqërisë ose në shtresën e emigrantëve, por gratë shtresës së lartë e fshehin fenomenin, sepse përndryshe do të identifikoheshin me fermën e shtresës së ulët. Dhe filmi Valigja e Martës është bërë për ta thyer këtë klishe. Marta tregon me detaje paradigmën e një lidhje e martesore që nisi me kimin dashurore të trupave, vijoi me rutinën, mosinteresimin, deri në përçmimin e partnerës, dhe kur ajo kërkon të divorcohet, goditet për vdekje. Paralel me këtë histori personale, Schweiger vendos Salzburgun, vend lindjen e tij, për të marrë përtej fasadave dhe arkitekturës së qendrave të terapisë rëfime të meshkujve të dhunshëm. For me the center of a film about violence. Një film për dhunën ndaj gruas vërtet që duhet të ketë në qendër gruan. Ajo mbetet pikë referencë për ta treguar çfarë i ka ndodhur, çfarë ndjen, si ka arritur ajo të shpëtojë dhunës dhe çfarë është duke kërkuar. Për mua ishte e rëndësishme të tregohej edhe që pjesa dërmuese e dy shoqërive nuk janë të interesuara të dinë për gjendjen e gruas dhe ndërtojnë fasada të mrekullueshme. Ajo fasadë e bukur në Salzburg bëhet simboli sipërfaqes që duhet të jetë përsosur për të fshehur realitetin. Më interesonte ky kontrast i emocioneve me debatet intelektuale të punonjësve social dhe psikoterapistëve, sepse gjë e më rëndësishme për viktimën është guximi dhe jo diskursi intelektual. Por nga ana tjetër, pa këta punonjës social, guximi nuk ka mundësi të shfaqet. Shumë njerëz punojnë kundër dhunës dhe kjo punë ka kuptim. Unë ftoj audiencën të shoh këtu brenda për të kuptuar dhe për të ndryshuar gjendjen. Zhanri i dokumentarit është në mënyrë shumë e pavarur e reflektimit të realitetit dhe mendoj se është e rëndësishme që realitetin ta shohësh nëpërmjet këndvështrimit të njerëzve. Për të treguar diçka të vërtetë, për mendimet, për ndjenjat dhe nevojat e tyre, përkundër manipulimit të realitetit nga reality show në televizion, është një mundësi e madhe që na jep dokumentari për të komunikuar njerëzve atë realitet. Në ditët në vijim të festivalit të filmit për të drejtat e njerëzit, të tjera gra pritet të tregojnë drama që mbajnë emrat e tyre dhe historitë e përsëritura të të ngjashmeve të tyre.